Sot në selin e Partisë Demokratike, siç kemi njoftuar dhe në hapësirat tona të mëhershme informative, është zhvilluar procesi votimit për zgjedhjen e anëtarëve të rinj të kryesisë, votim që u zhvillua nga anëtarët e Këshillit Kombëtar. Këtë proces e ka ndjekur kolega jona Arestina Skënderi, ai ka përfunduar tani dhe do të mësojmë detajet dhe rezultatet e këtij votimi. Arestina, të përshëndes, mirëmbrëma atëherë, kush janë anëtarët e rinj të kryesisë së Partisë Demokratike? Atëherë Arlin dua të nis nga antari më i votuar i kryesisë Partisë Demokratike, është pikërisht zoti Belind Kolliçi, i cili ndiqet edhe nga ish deputetja Fatbardha Kadiu, ndërkohë që antarët e tjerë do t'i lexoj pra për të parë edhe votat që kanë marrë ditën e sotme nga Këshilli Kombëtar. Flamur Noka ka marrë 166 vota, Oert Bylykbashi 148, Ervin Minarolli 137, Luan Bolçi 128, Agron Sheha 123, Luan Baçi 121, Grigel Smuçollari 116 vota, Gens Trazimiri 100 vota, Eno Bozdo 96, Kelti Skruja 91, Arben Ristani 90, Aldo Bunçi 89 dhe Florion Mima 88. Ndërkohë që për sa i përket përfaqësimit të grave, Ina Zhupa ka marrë 126 vota, duhet thënë se është një nga surprizat që ka dalë në këtë listë pas rikthimit që bëri pra le të themin Partinë Demokratike dhe ju bashkua Komisionit të Rithemelimit. Josefina Topalli gjithashtu ka marrë 118 vota, Edith Harxhi 85, Mimoza Hajdar Mata 78 dhe Elenia Qirici ka marrë 75 vota. Këta janë 20 antarët e kryesisë së Partisë Demokratike të zgjedhur ditën e sotme me votë të fshehtë nga Këshilli Kombëtar Demokrat. Votimi i sotëm, Arestina, ishte në kuadër të le të themi riorganizimit të strukturave të partisë të bërë nga Komisioni i Rithemelimit. Kanë mbetur procese të tjera në këtë kuadër? Po, duhet thënë se është pikërisht kupola drejtuese Partisë Demokratike, e cila përbëhet nga dy nënkryetar të partisë, sekretari i përgjithshëm dhe sekretariatet të cilat priten që një javë në vijim të zgjidhen nga forumet drejtuese të Partisë Demokratike dhe në këtë mënyrë le të themi do të kryhet i gjithë riorganizimi i Partisë Demokratike, të gjitha forumeve dhe struktura drejtuese. Ndërkohë që ditën e sotme Komisioni i Rithemelimit përfundimisht dhe zyrtarisht le të themi ka përfunduar mandati i cili ishte gati për 6 muaj drejtues i Partisë Demokratike në një organ kolegjal i cili u themelua në kuvendin e 11 dhjetorit dhe ditën e sotme duket se ka pas përfundimin si që kanë deklaruar dhe më parë vet antarët e saj se me zgjedhjen e antarëve të kryesisë do të përfundoj edhe mandati i tyre. Arestina Skënderi, falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë dhe informacionet që sollë.